Me të njëjtat rroba që u arrestuai, qet dhe me kokën ulur, Ernest Shyti doli para togave të zeza për të njohur me masën e sigurisë. Për 24 vjeçarin Ernest Shyti, gjykata e Tiranës caktoi masën e sigurisë arrest me burg, po e njëjta masë sigurie u dha edhe për tre bashkëpunëtorët e tjerë në vrasjen e 66 vjeçarit Behar Sofia. Në qeli deri në përfundim të hetimeve, me akuzën e vrasjes me paramendime kryer në bashkëpunim, do të qëndrojnë edhe organizatori i krimit Skënder Vathi dhe dy bashkëpunëtorët Leonard Xhixha dhe Giuliano Visha. Edhe pse ata mohuan akuzën, si provë kundra tyre, gjykata ka në duar përgjigjet e ADN-s, pamjet e kamerave të sigurisë si dhe përgjime telefonike. Në një nga SMS-të mbërritura në celularin e përdorur nga autori i dyshuar, Ernest Shyti, thuhet sapo doli. Për prokurorin, ky mesazh 24 vjeçarit i është dërguar nga bashkëpunëtorët e tij para se të ndodhte ngjarja, duke nënkuptuar se objektivi Behar Sofia kishte dal nga lokali ku po konsumonte kafe pran piramidës. Ekspertiza e ADN-s për mbetjet e gjetura në biçikletën e përdorur nga autori, si dhe veshjet e tij, i është dërguar edhe një eksperti në Britaninë e Madhe. Në momentin që atentatori largohet pasi kreu krimin, kamerat e sigurisë kanë fiksuar atë të çaloi. Për këtë, prokurori i çështjes Bledar Maksuti kërkoi konsulencë me ekspert. Këta të fundit kanë vërejtur se 24 vjeçari Ernest Shyti nuk ishte probleme me ecjen. Nisur edhe nga kjo përgjigje, hetuesit dyshojnë se kjo formë përdorur nga Iriu ka qenë një veprim i stimuluar me qëllim që policia të mos binte në gjurmët e tij. Por ndryshe nga sa deklaroi në polici më njëherë pas arrestimit, ku Shyti tregoi me detaje bashkëpunëtorët dhe se për vrasjen do të merrte 50.000 euro, në gjykatë ai u shfaqi heshtur. Sot nuk dua të flas e të jap shpjegime, i tha i gjyqtares Ardiana Bera. Katër të arrestuarit janë urdhëruar nga persona të tjerë për të vrarë Behar Sofin, mëngjesin e 25 shkurtit pranë zonës së piramidës, ndërsa prokuroria nuk ka rënë ende në gjurmët e porositësve.